Vërtet shumë mirënjohje për të gjithë ju, për gjithë punën e jashtëzakonshme që bëni çdo ditë. Edhe do duhet të më lejoni që të bëj dhe një falënderim për kolegen Mirelën Kubaron, sepse vërtet sot më bëri një ftesë të jashtëzakonshme për ta kaluar ditën bashkë sot në Shkodër, në shkollat e rindërtuara, në shkollat ku po punohet ende intensivisht për të sjellë një Infrastrukturë komplet të tjetërsuar, komplet të re, një infrastrukturë me kushte bashkëkohore, që i përputhet më së miri standardit europian për të cilin po punojmë përditë. Një falënderim edhe për kryetarin e bashkisë, për Benetin edhe punën e jashtëzakonshme në fakt që ka bërë gjatë këtyre viteve për transformimin e qytetit të Shkodrës, që është një transformim që të gjithë e dëshmojmë, Të gjithë ndihemi mirë kur vijmë në Shkodër, një qytet i dashur, i ëmbël, i ngrohtë, me mikpritje të jashtëzakonshme të njerëzve të mirë të Shkodrës, qytetarëve shkodranë. Ndërkohë, në këtë tur mes shkollash, ishte e pashmangshme të mos bënim një takim së bashku me mësues dhe të takonim në fakt edhe disa nga nxënësit e shkollës ku jemi sot, shkollës Ndre Mjeda, që në fakt kanë bërë një punë të jashtëzakonshme në programin Art dhe Zeje. U njohëm me disa punë të mrekullueshme të nxënësve të kësaj shkolle, që në fakt na bëjnë të ndihemi krenarë për të gjithë këto punë edhe përpjekje dhe projekte që zhvilloni çdo ditë së bashku me nxënësit dhe që i japin kuptim të gjithë politikave që në nivel qeverie ndërmarrim çdo ditë. Kur bëjmë përpjekje të përbashkëta për reforma apo politika të caktuara në fusha të caktuara, shpesh të duket si abstrakte kur je në zyrë, kur je në tryeza pune. Po kur i konkretizon në të përditshme, aty kupton që në fakt janë bërë jashtëzakonisht punë të mira, i shikon dhe i dëshmon përditë dhe për këtë realisht marrim një motivim shumë të madh dhe ndihemi mirë që kemi arritur dhe jemi në gjendje sot të flasim me dëshmi konkrete kur vjen puna tek një nga shtyllat më strategjike që është arsimi. Sepse nuk mund të flasim për kapitalin njerëzor pa kthyer sytë nga arsimi, pa parë në fakt gjithë transformimin e jashtëzakonshëm që ka ndodhur gjatë këtyre viteve në arsim, pa kujtuar edhe në fakt sfidën e jashtëzakonshme nëpërmjet të cilës arsimi ka kaluar, duke kujtuar vetëm sfidën e transformimeve strukturore që kanë ndodhur në arsim dhe për të cilat do duhej një punë e madhe gjatë këtyre viteve, sepse janë gjëra që nuk bëhen me një të rënë të lapsit, janë gjëra që kërkojnë punë të jashtëzakonshme, sepse ndërhyrjet strukturore në arsim kanë sjellë edhe ato efektet negative të vetat e për të cilat ne gjatë gjithë këtyre viteve kemi punuar për të thënë sot që po, me vizionin e qeverisë shqiptare, sot kemi bërë ndërhyrje shumë të mëdha, transformuese, sa i përket jo vetëm cilësisë në mësimdhënie, sa i përket jo vetëm infrastrukturës së shkollave tona, por mbi të gjitha sa i përket kapitalit njerëzor, mësuesve që punojnë përditë pa u lodhur për të edukuar fëmijët tanë. Dhe mjafton të përmend dy fakte të thjeshta, mjafton të përmend një element shumë të rëndësishëm, ne sot e kemi dhe unë e them me plot bindje larguar politikën nga arsimi, nga shkolla, mësuesit sot përzgjidhen nëpërmjet platformës Mësues për Shqipërinë, duke qenë një proces tërësisht transparent, meritokratik që i garanton kujtdo që aspiron për të patur një karrierë profesionale në mësimdhënie, të fitojë një vend pune vetëm mbi bazë të meritës dhe jo mbi bazë të njohjeve. Ndërkohë patjetër që kapitali njerëzor nuk është vetëm me njerëz të dedikuar dhe të përkushtuar, do duhet të motivohen dhe një nga faktorët kryesorë të motivimit është paga. E për këtë unë ndihem shumë mirë që ne arritëm që në vitin 2024 të bënim një nga reformat më të forta sa i përket rritjes së pagave në arsim, rritjes së pagave të mësuesve, duke bërë të mundur që paga mesatare të shkojë në 950 euro dhe duke bërë të mundur gjithashtu njohjen e vjetërsisë nëpërmjet një formule e cila motivon dhe vlerëson akoma më shumë mësuesit me eksperiencë pune, profesionistët që e kanë kaluar jetën e tyre duke dhënë dijen, pasionin, përkushtimin për mësimdhënien. Nga ana tjetër, të gjitha këto, edhe investimet në shkolla, në infrastrukturë, po rritja e pagave e cila filloi në vitin 2024, por çdo vit është duke u rritur jo vetëm në arsim, por dhe në fusha të tjera, nuk mund të bëhen, nuk mund të jetëzohen pa një ekonomi të qëndrueshme. Dhe për hir të vërtetës, një nga punët e jashtëzakonshme të ndodhura gjatë këtyre viteve është fakti që ne sot flasim për një ekonomi solide, e cila na lejon t'i bëjmë reformat, e cila na lejon të investojmë në shkolla, në kopshe, në çerdhe, të rrisim pagat jo vetëm në në arsim siç e thashë, por dhe në shëndetësi dhe në institucionet e administratës publike, të jemi në gjendje sot të vlerësojmë edhe ato pozicione pune për të cilat do duhen profesione të caktuara që deri dje administrata publike e kishte të vështirë t'i tërhiqte, siç janë specialistët e shkencave të teknologjisë së informacionit. Dhe i kthehem sërish ekonomisë, sepse mjafton të kujtojmë faktin që ne morëm një ekonomi e cila ishte 10 miliard euro në fillim dhe ndërkohë sot që flasim kemi shkuar në 27 miliard euro dhe ajo që kemi synim për 2030-ën është të shkojmë në 35 miliard euro. Duke patur një ekonomi të qëndrueshme e cila rritet dhe forcohet dita ditës, do jemi në gjendje dhe jemi në gjendje siç e dëshmojnë gjithë projektet që kemi ndërmarrë, të vijojmë akoma më shumë investimet, të vijojmë akoma më shumë rritjen e pagave, që është patjetër një domosdoshmëri, dhe të vijojmë akoma më shumë të bëjmë punët e mira që kemi nisur. Përpara se t'ia jap fjalën në fakt ministres për t'ju shpjeguar më konkretisht çfarë projektesh qeveria shqiptare është duke bërë dhe është duke realizuar në fushën e arsimit, do doja të ndalesha meqenëse një nga eksperiencat e mëparshme është edhe ajo si ministre e Punëve të Brendshme në sigurinë në shkolla që është një pikë delikate dhe që sa herë që diskutojmë edhe në forume prindrish, por edhe në komunitete profesionistësh, siguria në shkolla është një nga ato element kyç e cila ka një vëmendje të shtuar nga qeveria shqiptare aktualisht. Dhe nëpërmjet aplikimit të projektit Smart City i cili fillon nga muaji qershor i këtij viti, Ne do të bëjmë të mundur pajisjen e gjitha shkollave me kamera inteligjente, të cilat do të na garantojnë dhe do të na sigurojnë një jetesë, një bashkëjetesë të nxënësve tanë në ambientet e shkollës më të sigurt, më të kontrolluar, më të monitoruar, më më qetësuese kur vjen puna dhe tek prindërit. E bëjmë këtë paralelisht me programin tjetër, atë të oficerëve të sigurisë në shkolla, një projekt i cili ka mundësuar pajisjen me oficerë sigurie në shkollat me një numër të konsiderueshëm nxënësish, e kemi nisur nga shkollat me numër të madh nxënësish, aty ku dhe vëmendja do duhet të jetë më e shtuar për shkak edhe të kompleksitetit dhe specifikave që kanë shkollat me numër të lartë nxënësish, por gjithashtu duke tentuar të rrisim numrin në afro 392, 400 oficerë sigurie, të cilët do të na krijojnë një vlerë të shtuar krahas kamerave inteligjente në shkollë për të garantuar një siguri akoma më të madhe të fëmijëve dhe për t'ju lehtësuar edhe ju në punën e përditshme për të qenë më të qetë dhe më të dedikuar në formimin e brezave të rinj. Qeveria shqiptare është duke punuar për të sjellë akoma më shumë kushte të mira në shkolla, për t'ju bërë të mundur që krahas kushteve, krahas pagave dhe krahas programeve të rritjes formimit profesional të mësuesve, për të cilat kolegja Mela do flasi më në detaje, po ne i kemi sytë nga ju dhe dua shumë t'ju përgëzoj edhe një herë për gjithë punën e jashtëzakonshme që bëni në formimin e brezit të ri dhe t'ju them që qeveria shqiptare është krah jush dhe jemi bashkë në gjithë këtë reformim të jashtëzakonshëm, jemi bashkë sepse në fund të ditës punën për t'u integruar në Bashkimin Evropian do ta bëjmë vetëm së bashku, ashtu siç e kemi nisur, ashtu siç po e bëjmë dhe jam e sigurt që shumë shpejt në 2030-ën ne do jemi të gjithë krenarë për gjithë këtë përpjekje të jashtëzakonshme për ta bërë Shqipërinë tonë europiane ashtu siç e meriton. Shumë faleminderit, shumë suksese të gjitha. Shumë faleminderit e dashur Albana. Shumë faleminderit që në emër të qeverisë shqiptare, se unë unë e di që si pjesë e qeverisë, po më vjen shumë mirë që sot uh, iu përgjigje ftesës sime, uh, iu përgjigje pikërisht këtu në Shkodër, nuk e di nëse do t'ju përgjigjesh ftesave në qarqe të tjera. Kam një dyshim, por e, e kuptoj që sapo të thashë Shkodra nuk hezitove asnjë minutë, edhe ke bërë shumë mirë siç e pe nga orët që kaluam bashkë dhe me njerëzit që kemi takuar. Po shumë faleminderit që shumë qartazi u shpreh mbështetja e qeverisë për ne mësuesit. Edhe them këtë si një mësuese e vjetër, se ju më njihni si ministre, po ministre pak vite dhe është vetëm një mision, profesioni im është ai që ndajmë bashkë. 28 vite të jetës time në arsim janë ato që më kanë bërë edhe që do të vazhdoj t'i bëj mbasi të kem lënë këtë detyrë. Por është e vërtetë që kur flasim për investime, nuk mund të kemi investime pa rritje ekonomike. Edhe kur sot kemi mundësinë që vetëm në një ditë arritëm të shikojmë vetëm tre nga projektet këtu në Shkodër dhe vetëm në qytet, pa shkuar nëpër projekte të tjera investime shkollore përtej qytetit në zona të tjera të Shkodrës dhe të qarkut, është se falë rritjes ekonomike mund të rrisim, siç e thatë me drejt, edhe rrogat, mund të shtojmë edhe investimet. Se na vjen mirë kur na rritet rroga, sepse është leku që hyn drejtpërsëdrejti në xhep. Një rrogë mesatare për mësuesit 950 euro sot është e pakrahas, nuk është e mjaftueshme. Nuk themi që na mjafton. Sigurisht, sepse sa më shumë kemi, aq më shumë rriten pretendimet dhe aq më shumë kemi ambicie për t'i rritur standardin vetes tonë, jetës tonë dhe familjes. Por krahasuar me 5-6 vite më parë, 7 vite nuk po shkoj më tutje, ky është një ndryshim i madh. Ndërkohë, po kështu në janar hyri në fuqi edhe indeksimi prej 2.5 i rrogave, edhe kjo u përkthye në një rritje të rrogës së mësuesve dhe garantimi për një pjesë tjetër të stafit që nuk ndodhet këtu, po pa të cilët ne nuk e bëjmë dot mirë punën tonë, ai stafi që shërben dhe që rrogën minimale sot e ka 500.000 lekë të vjetra, po të shprehemi në një gjuhë pak më popullore. Ndërkohë, prapë për ta mbajtur pak tek motivimi jo vetëm në, në investime, të cilat i duam, sepse nuk mund të punojmë mirë, edhe sikur të kemi një rrogë të mirë, në qoftë se nuk kemi klasat e mira, nuk kemi ngrohjen e mirë, nuk kemi ndriçimin e mirë, nuk kemi mobiljet e mira, nuk kemi laboratorët, nuk kemi kushtet fizike, por edhe estetike të syrit për të bërë mësim, që mësimi të mos jetë vetëm detyrë, po të jetë edhe kënaqësi. Edhe rrallë ka profesione si ky i mësuesit që nuk mund të realizohet bukur në qoftë se nuk është dhe kënaqësi, pasion e dashni. E ju shkodranët e keni këtë të shkruajtur në ADN-në e qytetit, në ADN-në e brezave, sepse këtu ka lind, është një ndër vatrat e arsimit. Kur kam qenë ministre kulture, kam thënë dy kryeqytete kulturore ka Shqipëria, Shkodra dhe Korça. Mos u bëj xheloz kryetar, se edhe Korça është kryeqyteti i kulturës. Absolutisht, po, po Gjirokastër. Shiko, do të thoni ju nuk qen, unë e di që ditë përgatitët që të thoja Gjirokastra. Pse qeshni ju kur them Gjirokastër? Se e mban me hatër ministre, po tash ke filluar me na mbajt dhe ne me hatër, po. Jam shumë, jam mjaftueshëm e ndërgjegjshme për të thënë që sigurisht unë Gjirokastrën kam parë në zemër, po kryeqytetet e vërteta të kulturës e të arsimit në Shqipëri është Shkodra edhe edhe Korça. Një pjesë shumë e rëndësishme e programit nuk është vetëm ajo që ne komunikojmë çdo ditë në të gjithë sistemin tonë kapilar, nga Ministria e Arsimit deri tek mësuesit përmes drejtorive arsimore, Agjencisë së Arsimit Parauniversitar dhe zyrave arsimore dhe drejtuesve të shkollave. Kjo është një shkollë këtu ku jemi nëntëvjeçare, shkollat e tjera janë dhe shkollat mesme, kemi sfida shumë të rëndësishme përpara. Provimin e lirimit të nxënësve të klasës 9, provimin e maturës. Të gjithë e dimë, kemi filluar punën prej muajsh duke shpjeguar rregulloren e re të maturës, të cilën e kemi bërë dhe më të disiplinuar dhe përgjegjësia për zbatimin e saj është e të gjithëve ne. që të jetë një testim i suksesshëm dhe një garanci dhe standard për nxënësit që pastaj të vazhdojnë rrugën e jetës. E njëjta gjë vlen dhe për provimin vlerësues të klasës 9. Përveç asaj unë dua t'ju falenderoj dhe t'ju komplimentoj. Ka qenë një vit i ngarkuar jo vetëm me detyrimet që ne i kemi në lëndët dhe kurikulat tona, por dhe me të gjithë paketën e programit pas shkolle. E kemi quajtur në forma të ndryshme, herë e kemi quajtur shkolla qendër komunitare, herë bëjmë detyrat e shtëpisë, herë e kemi quajtur arte zeje dhe ekipet sportive. Të gjitha këto janë pjesë e asaj që e quajmë më në fund edhe të formëzuar ligjërisht programi pas shkolle. Me ndryshimet që bëmë në ligjin e arsimit në mars, Kemi futur në ligj për të parën herë këtë program, po mos harroni në po të njëjtin ligj, meqë po flisnim për rrogat, kemi bërë dhe një korrigjim që erdhi si disnivel i pagave që u krijuan me vendimin e vitit 2024 që bën rritjen e rrogave dhe bën ndarjen sipas vjetërsisë. Por për shkak të tranzicionit dhe të nivelit të ndryshëm të diplomave, në disa kategori mësuesësh dhe jo pak 6701 mësues, u krijuan disnivele pagash, të cilat le të them vijnë si ndryshime të sistemeve, por jo për faj të mësuesit. Prandaj detyroheshim ta bënim këtë kompensim. E kam thënë dhe dje në parlament, pardje kur pse nuk është bërë më përpara. Sepse në momentin që ndodhi ky disnivel dhe është shumë e rëndësishme ta dëgjojmë dhe ta themi dhe ta kuptojmë. Nuk mungon vullneti. Disa grupe interesi e çuan çështjen në gjykatë kushtetuese, çka e pezulloi mundësinë e qeverisë për të ndërhyrë për ta zgjidhur këtë korrigjim. Në momentin që u zhbllokua procesi gjyqësor, nuk hezituam dhe në bashkëpunim dhe me Komisionin për uh, Arsimin në Kuvend, e korrigjuam, ligji pritet të hyjë në fuqi në fletoren zyrtare dhe fillon menjëherë korrigjimi i këtij disniveli që na duket i rëndësishëm. Një tjetër moment shumë i rëndësishëm për ju dhe për të gjithë mësuesit. Në këtë moment që flasim, është hapur aplikimi për uh, pjesëmarrje në portal për mësuesit që janë në sistem, por ende nuk e kanë dhënë provimin e shtetit, pavarësisht se janë të diplomuar për mësues, jeni mësues me përvojë, por për arsye edhe kjo të ndoshta mos uh, le të themi rënies nga pas të letrës të shkronjës së ligjit ka ende, por sidomos edhe sepse duam që asnjë nxënës, asnjë shkollë të mos ngeli pa mësim dhe pa mësues, dhe për të plotësuar të gjitha vakancat është më mirë të kemi mësues të cilët janë të tillë, komuniteti do, pavarësisht se ende s'e kanë dhënë këtë detyrimin ligjor të licencës, por ama në një moment caktuar duhet patjetër ta bëjmë. Tani është momenti për të aplikuar dhe sidomos për të gjithë ata të cilët janë kandidatë dhe aspirantë për t'u bërë mësues. Është një detyrim i ligjit që në vitin 2011 dhe me ligjin e arsimit parauniversitar 2012 dhe dua të jap kështu përgjigje të gjitha atyre pyetjeve, mesazheve, të cilat shpesh i konsumojmë edhe kështu si në ajër në rrjetet sociale, pse kërkohet? Nuk e kërkon ministri, Nuk e kërkon një individ, nuk e kërkon as drejtori, e kërkon ligji. Ne duhet ta zbatojmë, sepse profesioni i mësuesit është profesion i rregulluar, është profesion që ligji e kërkon të jetë me një licencë për ushtrimin e profesionit. Prandaj, kjo krijon edhe standard, kjo krijon edhe garanci, por kjo hap dhe rrugën për të vazhduar në karrierën e kualifikimeve të mësuesit në kategorinë e tretë, të dytë e të parë e kështu me radhë. Sidomos për ata mësues, të cilët janë edhe me përvojë, e kanë shumë më të lehtë këtë gjë, sepse përvoja është e paçmuar në vlerën dhe garancinë që të jep. Nga ana tjetër, dua të theksoj edhe ta risjell në vëmendje për mësuesit të cilët janë punësuar përpara vitit 2011, kur ky ligj ka hyrë në fuqi, nuk e kanë detyrimin e licencës sepse ligji nuk është prapaveprues. Prandaj, çfarëdo lloj pyetje që kemi lidhur me këtë çështje, do ta Do përgjigjemi bashkë, kërkoj nga zyrat arsimore, nga drejtoria rajonale, që të shoqërojnë mësuesit në përgatitjen e dosjeve, në përgatitjen e pyetjeve, do të jemi bashkë dhe unë vetë personalisht jam e gatshme bashkë me ju t'ju shoqëroj në këtë proces, por shumë e rëndësishme që ta kemi të gjithë të qartë që të mos konfuzohemi. Dhe një gjë tjetër të rëndësishme për ta kthyer prapë çështjen tek motivimi financiar, se në fund të ditës mbetet i rëndësishëm. Ë pak më parë pamë me kryetarin dhe me zëvendës kryeministren punët e jashtëzakonshme të nxënësve tuaj. Ashtu sikurse i pashë dhe ke shkolla 28 nëntori, sikurse i kam parë në shumë shkolla në Shqipëri. Janë po të njëjtët nxënës që kanë bërë olimpiada gjithë këto muaj dhe dhe të cilat i mbyllim këtë javë dhe sukseset janë talentet janë vërtet që të lënë pa gojë. Ë ka qenë fantastik gjithë procesi i konkursit kombëtar të gjuhës shqipe. Në datë 16 prill kemi finalen. Po aq energjik dhe pasionant ka qenë gjithë festivali kombëtar i shkencës ku të gjitha gjimnazet kanë marrë pjesë. 7000 nxënës te konkursi i gjuhës, rreth 6000 tek festivali i shkencës që e bëmë për herë të parë. Unë vetë nuk e prisja një entuziazëm të tillë edhe këtë shpirt gare. Në datë 25 prill do ta kemi finalen e festivalit në Tiranë. Mua më vjen shumë mirë që ka grupe fituese nga Shkodra. Uroj të jenë fitues, po nuk e nuk e them unë se as do jem anëtar jurie, kështu që mos më fusni mik për këtë punë, se s'u kam gjë në dorë. Të gjitha këto janë pjesa e asaj punës që bëhet jashtë orarit të mësimit. Është pasion, është detyrë për ne mësuesët, por është dhe punë që duhet të motivohet, sepse janë orë ekstra, janë orë jashtë normës. E pikërisht për këtë, qeveria shqiptare sapo ka marrë vendimin e Këshillit të Ministrave që të dyfishojë honorarin, pra shpërblimin për orë, për orët që bëhen në programin pas shkolle. Kemi pas një vendim që ishte e shpërblente me 5.000 lekë të vjetra, e bëmë 10.000 lekë të vjetra për orë 60 minutëshe. Jo vetëm kaq. Ka nga ju që duan dhe janë të gatshëm të rrinë dhe 2 orë mas mësimit për të bërë një punë të tillë me nxënësit, sipas profileve. Por ka që nuk duan ta bëjnë. Por nga ana tjetër ka dhe qytetarë dhe qytetarë, kolegë, ish kolegë, jashtë mureve të sotme të shkollës, me shumë dëshirë do t'i bashkoheshin këtyre iniciativave, qoftë edhe për shijen e mirë që ne na kanë lënë në vite orë të tilla që kemi pas bërë kur jemi qenë vetë në shkollë dhe kënaqemi kur fëmijët tanë merren me pikturë, merren me qëndisje, merren me punë bujqësore, merren me art, me art, me, me teatër. Pra, mësues në pension, të cilët me shumë dëshirë mund të vijnë të kontribuojnë 2 orë. Mësues që janë në listat pritëse, ende nuk janë hapur vakancat, ata kanë kaluar portalin dhe presin që të punësohen ose janë me kontrata të përkohshme dhe janë shumë të gatshëm të vijnë 2 apo 5 orë në javë në një shkollë për ta bërë këtë. Dhe jo vetëm kaq, por në një qytet si Shkodra apo në një qytet si Gjirokastra, Kemi plot artizanë, të cilët i kemi në qendër të qytetit dhe janë sot mjeshtra dhe artistë që prodhojnë art të jashtëzakonshëm dhe që janë të gatshëm të vijnë 2 orë dhe pikërisht me pagesë, se mund të dhe të motivohen, për të kontribuar në shkolla, për të mësuar fëmijët, për të bërë të tilla punë artizanale. Kjo paketë e re financimi shoqërohet dhe me një financim në blerjen e mjeteve dhe ne do të nxjerrim shumë shpejt udhëzimin se si çdo zyrë arsimore do të pajiset me një fond të veçantë mbi bazën e projekteve. Pra shkollat do të aplikojnë pranë zyrës arsimore me projekte, me buxhetim, të mësojmë të bëjmë edhe projekte, jo vetëm të japim mësim, dhe zyrat arsimore do të vijojnë t'i sjellin këto projekte dhe të financojnë projektet fituese nga gjithë Shqipëria me një fond të veçantë që të bleni dhe mjetet e nevojshme apo kostumet që duhen për projektet tuaja. Kjo është ë paketa më e re që unë doja të ndaja me ju, që është sa motivuese, aq edhe nxitëse, por edhe interesante nga pikëpamja financiare për të krijuar kushte më të mira dhe motivim më të mirë për ju. Dy fjalë desha me thënë, në fakt jam shumë nderuar, shumë faleminderit zëvendëskryeministres dhe ministrit që janë sot këtu në këtë shkollë. Do të kujtoja dy detaje të fillimit kur kam ardhur. Edhe kjo është një nga shkollat e para që kam vizitu, ë dhe ku kam kuptu një gjë shumë të rëndësishme të qytetit dhe s'e kisha pa më parë. Ndërsa shifja shkollat të rrënuara, do thoja me lagështirë, me ngrohje me dru, me ku kalonin pellgjet me tulla për të ardhur në shkollë fëmijët, dhe hyje brenda, shikoje një mrekulli të punëve të nxënësve, një pasion të jashtëzakonshëm të mësuesve që ndoshta punonin dhe mbulonin muret me lagështi e ftoftin e këtyre ambienteve me zemrën e tyre dhe me punën e fëmijëve. Këtu ka pas një pasion dhe ka një pasion të jashtëzakonshëm të të mësuesve, ka një talent të jashtëzakonshëm të të fëmijëve, ka një energji të jashtëzakonshme për arsimin, siç e thatë ju, si një qytet me histori, me kulturë, por kishte një mundësi, dhe këtë nuk e them në kuptimin për të bërë krahasime, se s'kam ndërmend të bëj një krahasim, por për të kuptu atë energji të jashtëzakonshme të këtij qyteti, të këtyre nxënësve, të këtyre fëmijëve, që unë kam impresionuar pafund dhe në kushte të tmerrshme të lëna dhe nuk kishim asnjë shkollë, po asnjë shkollë që të thonin që kemi një shkollë çojmë dikë model. Asnjë. Edhe takimi i parë ka qenë këtu, ka qenë profesor Bardhin edhe me drejtoreshën. Ë dhe përsëris, ndërsa kaloja nga servisi ku makinat hynin e dilnin, rrezikonin jetën e fëmijëve, edhe mbi pllakat. me ujë për të ardhur takon këtu dhe kena qenë tek salla poshtë, na kanë pritë si sot, fëmijë të mrekullueshëm. Me një dashuri për qytetin, me një talent të jashtëzakonshëm. Po me pamundësi, po me myk, po pa salla, pa asgjë. Pse e thashë këtë? Dhe nuk dua për të riku, për të tregu që ne po lëvizim shpejt. Ne po lëvizim shpejt dhe sigurisht është respekti, dëshira edhe bashkëpunimi i jashtëzakonshëm që kemi pas me qeverinë dhe puna e jashtëzakonshme që po bëhet. Mos harroj një gjë shumë interesante. Këtu në këtë shkollë projektin na e ka dhuruar një nxënëse e shkollës. E shkolle. Po. Ne në momentin e parë sa erdhëm shpejt dhe duhet të bënim projektin, ne kena sigurisht në bashkinë pastaj bashkëpunuam, po projektin dhe idenë e parë kishte bërë nxënësja bashkë me mësuesit si e ëndërronin këtë shkollë fëmijët dhe nxënësit e tyre. Ajo kishte mm. shku jashtë me studime dhe ishte arkitekte shumë e mirë jashtë, edhe erdhi ja dhuroi. Po kështu na ka ndodhur te shkolla Ismail Qemali. Që përsëri dikush financoi projektin e bërë. E du ta them këtë energji për të shpjeguar që edhe gjithë ajo që ju po bëni sot, për cilën ju jemi mirënjohës, në emër të bashkisë dhe në emër të gjithë grupit, ne jemi shumë mirënjohës për atë nivel që po e çoni dhe po me shumë dashuri dhe shumë pasion po e çoni arsimin dhe ne në Shkodër, siç e thatë, e ndjejmë dhe jemi mirënjohës shumë për atë punë që po bëhet. Ai diskutimi juaj tani nuk mund të bëhej para dy vjetëve. Niveli që diskutohet për projekte, për, për, për programe, për kur ti e kishe shkollën me myk, kur ti e kishe shkollën të ftohtë, kur i kishe fëmijët e pamundur. Kështu që jam shumë i gëzuar, jam shumë mirënjohës dhe jam ndihem shumë i motivuar që ne ta vazhdojmë atë transformim të Shkodrës në radhë të parë për, për qytetin, në radhë të parë për fëmijët, desha të thoja, në radhë të parë për fëmijët tanë, për studentët që janë motivi, dashuria dhe energjia e këtij qyteti. Prandaj në emër të gjithëve dhe Bashkisë Shkodrës ju falenderoj shumë për këtë bashkëpunim ministre. Faleminderit. Shumë faleminderit zonja zëvendëskryeministre, zonja ministre dhe kryetari i bashkisë që jeni sot prezent këtu me ne. Në fakt, kryetarin e bashkisë e kena mik të mirë tonin që ka kthy investimet në infrastrukturën arsimore një ndër prioritetet e bashkisë dhe ju e vutë re vetë. Shkollat e rikonstruktuara, shkollat që janë tashmë kantiere ndërtimi, shkollat që kanë përfundu rikonstruksionin, terrene sportive, domethënë, të gjithë infrastruktura arsimore është totalisht e ndryshuar dhe investuar sipas standardeve që në fakt arsimi shkodran, veçanërisht edhe shqiptari duhet ketë. Ju e patë edhe vetë edhe unë besoj se do t'jeni kariku mjaftueshëm me energji pozitive për të vazhduar dhe për ndërmarrë nisma që na mbështesin në punën tonë. Ne sot në këtë takim kemi qoftë drejtues, mësues, koordinator cilësie, koordinator karriere, mësues të edukimit fizik, që janë pjesë e që mbështesin fort ato programet e ekipeve sportive, kemi shërbim psikosocial, pra edhe kemi oficer sigurie.